Plot ka sa në ditë jo puthshi atje. O, pa budave. Me një kam fillu, me një kam mbaru. Pa, një dhe me qato. Qëra atje, Sot- djali mirë. Shtrajt, mërë një puthje u kanë 3000 euro. A si guxof më putha? 3000 euro mërë një puthje. Ja, s'po Ku, po ku, po të po. shtrajt, Qysh ai 3000 euro paske një puthje? po. Po, vëllai, E një këni pas puthje. çmimin. Po, E tani sa një puthje ju ka zbrita, e mesoj një dollë 00. mas 3 ditëve 1000 euro i kem pas, prej 100.000. Bine, kur ju që 3000, aja vleka, i hishi kështu me. Mi kanë hek 4700 euro për një Qa të e puthje paska të 47 franqisht, sekonda. E kanë numër Veç pak, sekonda. veç pak, për një puthje 47 sekonda. Aja ki bo krejt EKG në krejt me. Skanim total. Cilin me kishtë E, po. kalu me atë që Cilin me po me kishtë. Oj, nit. 6, 7, 7 muaj. 47.000 Ej, pa nuk, edhe luk dhe ti. Tani kur u doli jashtë mos ju ka duk interesant mu puth. Ju 45.000 euro për një puthje, turi, turi, 45.000 damla në këshira. Qa parja për marakli? Qysh? Sa mos janë kanë të kjo të do tua. Qyre bre, I sa qyre ti e bre dalë atje Liuna pjata? që shë këshyr me ëndje. A e shku finale? Atëherë u Në fund, po. u kon i I ri sa ti ka kështu me gabu Një ka falja. fitu. Sa? Një ka fitu. E te i sa ti? Së është kanë me renditje kështu. Ajo, a? Po, E i sa ti mas ati parit jo? Ja zëk po Dyte. thot, ja zëk po thot. E Liuna që e putha, që u kon i ri ka gabu. që të më thonë, ja zyk? Ja zëk, ja zëk. Thanë se ja zyku. Morë. Farm në ku dalin, na. Ti ja kësy Klodit, serialin. Unë bëj live reaction në Instagram story. Po, Jo, e hongre. E hongre .com, .net. Piko RG. Qa me kur bo? ta hapin Para në gjykoni, YouTube sa të channel doni. reactions, kur të Ju bëj jeni krejt kundër shqiptarëve. A ma e shkrezën i getë? Qa me bo, që ashtu ka qëllu? Po që të shihet, atje 47 sekonda puthje, këto puthja mball ma intime. Po, ndryshe është me Këtu italian, ndryshe me papore. shqiptar brej djetë. Këtu pa pare. Të shpirtnore. E mo, a të sa kështë mujtë më puth të pas një Po cen. ndryshe këtu veç e kishe Kur rrit s'ja çmimin. kështë e do. Po veç e kishe rrit çmimin. Quna kështë e Liuna, nuk kina Liuna kështu Po jo na për Elionën. Ta kisha dhënë të njëjtën. Edhe unë e menoj që e femna ju të të kalon. Jashtë? Po, Këtë që kam? po de. Kjo, ju edhe atë Që teza, kam, jo, që ti atë përmen ke Unë Liuna. hiç se besoj. E kalon. Hiç se besoj. Jo, pse më s'ka bo për me Liuna, Kjo sinqerisht ku e del kam. sa është, Hiç, hiç, aja hiç, ka bo blok ka Instagram, Ka dhe blok një ka të WhatsApp, kur blok ka shku, që ka posa me gjyrë një pjesë filmi qa ke po ti. O, më ka kallëzu. E janë që e Liana ajo. Facebook, blok, WhatsApp, blok. Ky, a di qa më në të me thonë, kur dalje, kum pos për luj, kum O, menu Klod. që qa është e fitej shpimi. E çka nëse ka pas Ja, një serial me xhiru ajo. Së di. A kishe xhelozu? O, lebre më së mshti. Kjo ka kjo A, Vislin. Pështu. kam i qëtu. E o Kloda është e bukur. Ja. Nuk do mëre. Valla kështu pike ka me pa. Se që përshkrum Shoj, Klodi. buqe, këqyre bre, Mund këqyre krumna me dit. E qysh e demi përshkruan, e hajt ka përshkruaj përmend pak. Lëndrimin, ne e ka thonë përshëndet ma Lëndrimin. Se Se e kena Labinot një të na Haxhiu, përshëndet. Labinot Haxhiu ishin tem e ka po. Po, a? Po, ajo pun bjondin. Barbie. Mori po dhone pe njofsha. Barbie u kon. Ishin? Jo ishim po qëto që e ki. Jo, s'ka shansë. Mu për qëto që e ki, mu tre mu më tha. Kanë dol foto, video. Po nuk e kum po, se tash më me rejt. Diçka unë nuk e E di çam ka bukur thënë dhe nuk e di çam jam kohë të diskutu. Ujë ka kallëzu shumë e bukur. Jo, se më thot vllai madh kujdes mikrofonin. Nga, S'ka lidhje. u kon diçka jam kohë të diskutu për juve dëve dhe tani shkurt ta ka thonë që Kludi e ka një femër. Edhe në Itali, edhe Aso këtë pa ka... sen. E po, Po, një të qa. kujdes. Ardet, që mos... Vllai madh është për kujdes. Po unë edhe qëta... Kjo lloj vogël. E, unë i vogël. Edhe Tamam. para se me torë mesazhi, po du me thënë. U Sa kuptu. soj motrës tem si i kësen. Ju, çfarë? A me pas thonë që të mrena ju kish koll. Shkurta. Edhe s'harra. Vallaj edhe që kjo e vogla, bollo ka kon. Ajo hala here dy shkon. A dhe që e kish bo Ludolis Kry bre. patar mesazhin. Ludolin e kish qit edhe finalist me zarzi jashtë. O, veç një qenë më ka ngel pikë. Ludos portokalt. E, a di qa kon, e, a di qa kon e Aurora, a di qa kon seni ma fani. Kuptu se të italisht. Po kam përkthy. E, a di që o konë sani ma fani, se kjo shku në dhomë, edhe neve na ka ardhë lidhja shumë e vonesë, edhe kur e kem një zonin, ajo konë burë. Po, i dashur. Po, i dashur. Përkthysi, Të edhe- gjosh ky, valla. që na bërë. Sa ai baj përkthysi, po i dashur, edhe unë mendoj. Me kë po flet? Po që na ma bërë me lapin duke, që këshe, qa o ka bëhet. Të na janë E, ishin qa keni zonin ka vula, pak. mund është më më tregu? Më ka thonë, që shka fillu pret. Unë e di se E mal mend po. qysh je te. Po, unë e di qysh je te. E, Unë këmë nuk që u kam veç mesazhe. Jo, jo, ka jo, fol jo, në telefon. Po, kanë fol. Kë diçka u Ne dëgjoni me mërzit. zërin e përkthyesit, po. Edhe i ka thonë, Jo, një kjo ka pak. ajo. e, Qik. unë e di çfa, unë e di sa i shoqënueshëm je, e, po keq kuptohesh. Po, diçka që shto ka po. E, pe desha mërë unë e ketë po moj shamen. A peshe? Po, mas sa ne kena fol edhe për, ka thonë, mos tanin, ti din që të pres jashtë. Te amo tanto. Po, a ka thonë? Po. Ai se që më ka ngel pikë. Së ma isha men, kam shku Ja, do të te themi, kam amo pyta, më tanto, ka thonë diçka bre. të ka thonë. Qa? Am done. Diçka që Ka shtu thonë ka am thonë. done, a? Jo, po, jo, jo. Ja, Kjo ja. tha, ti jam Te amo tanto, diçka i ka thonë. Tani ti diçka je emocionu. Ka gjakat ka thonë. Qëre Kloti. Qëre qëre vete. Që shka po Kloti? Ka marrë të Edhe ky aktor është. Si fëmijë i lumtur. E pazar që ka. Po qysh ju. Pa e Qysh boni kemi ka xhiro, situatat e ndryshme. Po lëre, goca dali. Që sa e bukur Qa ka është. mërë kjo ka mërë vlejtë Që sa bula e bukur është, që si ecën. Tër tangërllik. Unë e kisha harru. Përshëndet ma Londrinën shumë. Tre Sa është muj, po. Bush. Ja kisha harru edhe emnin. A ja, a ja mon me emnin? Jo. Skifa, ja ka harru emnin. Kujna? Femnës dvet. Ndodh. A venina do. Qa s'ka mërë? Ngarkesa. Prej ngarkesa. Izolimi. Po. Emni femnës Klodita Benel. Ja ka harru. Lla, unë, unë, pse menuan që e kam në Charlize? Çfarë di ka? Apo, Sa po kujtoja se i kishte emrin qeni Klotit që të vite emri. Qysh ki do pas një lon? Se mu më ka thënë fillim fare, po Charlie, kush është, se e përshëndeti? Qenin. Po s'do isha me i ka zu ditët e para kësaj. Jo, unë e pa tani. E si do të vunë, sa i të përshëndeta e që? Se s'të kum një. E, di unë atë. Po në që po pës, o gjudë. Jo, Charlize, po dhe pse Hygeta, do me Charlize. qenisha të po. Charlize. Jam tante që rëtërë të... Hi, Charlize. Se pa jo me frikë, mas kam jesë. Po Qysh mi thonë, italisht? A mu më bëj këse Të përshëndesim. Ti salutiamo. Charlize, ti, sa, ti salutiamo. Si se do me kape o kjo një mesazh me përshëndet Nitën. Ciao Nita. Ja, s'ka më ku për mesazhe. Ka, e, e, kry mesazhi. U ardh çka u ardh. Po veç ta dim pse po fulëm për ta, se menon që ndaj sen me O mu. qatë na qam keshët një sen me kushtrimin. Thot ky s'ka të nalën. O, ajo Kushtrimi no, kishte batuta. Me kushtrimin, një na pas në Ziste. kushtrimin. Hygji. Pula, E, çka më bon? u që me kapë, Ka dhe pi dalë kapë kohës. mirë. Ka do të bëjmë prens. Ka dalë kohë. Ja kom gajën mos po hyn bazen, e pjekë për zallë. Pule lagur. Po si ka dalë ajo shpreha pule lagur? O, Në një farë mënyre ka janë dalë. pulat katunit e a hekum kryte marojnë aniste një pilaf. Çka do m'ja i. Ti kishin pas ato sepatat e fatosit. Dhunë. Ke Në strajtimi konë sa kap kica, zhejnë në një ta masa. të mështarëve të fatosit për Krishtlindje. Se pulet që Dhunë. pa që ja, duhet në një tjetër me tua. O, ta. O, ku, ku për ty. Kjo ne e rëndësishme që të mos E jetë di. pulë. E me kushtrimin të cëllën si në ditë Klodit. Po, ku jam hi, Janë unë me se... gjasme. A kon po. Qa jo natë kon. Që na kon kaltë të veshën. Ky edhe, Dët. qa të tesha që i ke pas, ja, si ke pas edhe një herë? Ja. Se pse mu kanë dukë që i ke pas edhe një herë. Na është është ajo që kemi pas me Baby Blue. Jo. As ju vjen juve kur najtish që s'doni me vesh, vlla. Realisht gjithë gati ja qëllojnë. Je like djeta kanë qëllu ty. Ha, dje. E, e, a më dje, pasha zotën, që Anitës i kom pëlqy. A mu dje, do me thonë, u konë kostumi ma perfekt, shtu me premje, si në bel, si pantolla. Valla, shumë je duk mirë. Ti e ku Jo, Mr. s'kish Bean. sen kështu me mu. Je Amo, duk e, si a di do që shumë isha asistenta në brenda- fakultet. Na, top, top, fix si student rich. Jo, do asistenta në fakultet. Ja, si që e qëtë laptopin në tren edhe mësën. Honën të lyp diçka nice. A si që sillesh me laptop. Asi me rregulla, që ka shku A, jeta tu po, asi, asi që vjen e merr baba, po mënoj, jo baba, po sigurimat të shkolla me kerr privat. Edhe asi që i hik realitetit që i pengon rich life, edhe me çdo kush do me tu atë normal Po, life. do me shku mu lanë Bistric. Ej, apo hina në jacuzzi. Ha? Qu pra so ka merë gjumë. Ti më do të morë gjumi, pa ushtim dritë aty mu tranu Qa jo s'ke. full mos po ju Po të e hajde po. Kur ta shini fullën A A do mund ftohtë. me lanë këto veta? U kry. Qu. Vaj mana ka thonë që s'ka, Dëgjoj. vazhdoni me rutinën e juj, mu ma Po bëni. zama. Veç i këshoni ka jaja, që ka një Mjelni, po mu mjelni Has s'pa mu qanë s'ka mjelni. Nesër të marrë në e pyetje, pse bashkë kështë e do në gjonën, ndërkohë e do. Herët më ngjes do të Sa Ajo re prek. që ki me bo shoqe, Eliona. Ajo prek, e. Eliona, A pse pak kështë me Kemi prek që. I thua orës në Buta. sy që do Buta në po mbrapa po pak me simptome shtu. Dëshiron mu E piva çka kap. pas. Pa duj, nashta Slavit si farë. Aja ti tha? Na, pyetje ma O, interesante. a din çka është interesant? Se kam pyetje, gati shumica e pyetje rreth njerëzve që i kena në tavolinë, përveç Klodit edhe besoj që për vetin është i mundet edhe ndaj pyetje, pa hiri mu përfshi edhe Benita. Po, ato dije, ato e kije bashkë me shnet. E, ato. Muna i pyetje për Është e Klodin, se Klodi ka sigurt. qef. Farë Jo, edhe balje. mu. Shumë bre balje. Tha pse apo të që marrë në pyetje me ty, a? Çka me tonë me mu? Ja, që ato ja ke Ej, fut do me thonë, shpull. ja shi shaptyre Benites, Ja, po shpull ish ja ke fut darka. që ato. Edhe që bëka, hej, shune, Klode. Ose, veç pak, veç pak, që që kjo? Klode, pse Benita? A, veç që skeletën për aty, kështë, o zot. Yes, yes. Në që ta shkej ke njerë valoni. Ona ti do të Pa që e kemi nivel darkën nesër ke. Pa, pa. Vetë se qa keme hek na nesër, ku t'hina mrena, mas të kryet darka. Pse? Hej! Po gjë pse s'din ludesh. Të la sulmu. Ludo po na kuptoj A e pave qeremin e që fjalëve, publiku, tjeti lumtur. A e pave që me Publika, publiku. publika. Publika. O, A ja publika penine është për publiku, pa i pa sene, hiç. publika. E E le kur mo ti me thu- qua ta najsen. Kur ti.